Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Cila është dispozita e gjërimit për femrat me menstruacione dhe lehona? Përgjigje. Ndalohet rreptësisht agjërimi i femrës me menstruacione dhe asaj që është lehon, por detyrohen ta kompensojnë agjërimin duke u bazuar në hadithin të cilin e transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, e cila ka thënë: Në kohën e të dërguarit, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ishim me menstruacione dhe urdhëroheshim ta kryenim kaza agjërimin, por jo namazin. Kjo ishte përgjigja një gruaje e cila pyet si është puna kur kompensohet agjërimi ndërsa namazi jo. Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, ja bëri me dije se kjo çështje është prej çështjeve të prera në të cilat nuk ka vend për logjik. Hoxh Salih El Feuzan. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.